Unë jam Edis Kuraja. Kam qenë viktime një fatkeqësie të rëndë të komunikacionit rrugor, e cila ka ndodhur në mes të vitit 2015, për shkak të kalimit të shpejtësisë. Fatkeqësitë zakonisht janë si pasojë e faktorit njeri, të cilët nuk e respektojnë ligjin. Andaj, qytetarë të dashur, kam një porositje të them. Jo më shpejt se jeta.